Mbroma dhe mirë se erdhët në Ilva Now. Edhe 34 ditë na ndajnë nga 25 prilli kur do të mbahen zgjedhjet parlamentare, 4 ditë nga nisja zyrtare e fushatës, ndoshta më të pazakontë në këto 30 vitet e fundit. Opozita është në betejë dhe kërkon në fitore, ndërsa majoranca kërkon një mandat të tretë. Klima është e tensionuar, nuk kanë munguar incidentet për plasjet e para, fushatë diskriminuese, por çfarë po bën Opozita? Do të luajë në mbrojtje apo në sulm? Si është strategjia e saj? Si po funksionon Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në terren? Për gjitha këto, me njërë pas siglës. Fillojmë pa humbur kohë duke prezantuar fillimisht panelin. Grita Dume është antare kryesisë e Partisë Demokratike dhe kandidate për deputetin në Tiranë. Mirëmbrëma zonja Duma, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit. Kandidate numër 8. Megjithëse nuk dihet ende nëse do jetë me numra apo me emra, po ju jeni ndër super të sigurtat në Tiranë. Po, është një renditje shumë e mirë. Do keni edhe garë për votën preferenciale? Do e bëni? Për sa kohë që sistemi e parashikon që vota nominale do të jetë pjesë, nuk e përjashton dot, domethënë këtë gjë. Sado që në suazën e qenurit drejtuese politike, unë nuk e kam prioritet kërkimin e votës personale, sepse këta nuk ta lejon vetë detyra dhe pozicioni. Dakor, do të flasim në vim, besoj edhe më në detaje për këtë platorën e suri, analist, faleminderit, platorë që je këtu. Edmond Agjinasto, ishte deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kandidat në Tiranë, numri 6. Dhe LSI-ja është gjithashtu numri 6 në fletën e votimit. Do të shohim pastaj si do të jetë fleta. Faleminderit që ndodheni këtu, sepse e di që jeni në fushatë dhe çdo mbrëmje që shkëputeni nga terreni, por është ky detyrimi me komunikimin dhe me opinionin publik, për cilin ne do duam të kuptojmë edhe nga ju më tepër se si po shkon fushata dhe çfarë po bën opozita në strategjinë e saj. Elira Gjoni, ekspert e komunikimit, faleminderit Elira. Dhe Aleksandër Çipa, analist, faleminderit Sander që je këtu. Do ta nisja me të dy, me zonjën Duma e thash pak, ndoshta me ju do të ja Agjinasto. Çfarë fushate po bën LSI-ja? LSI-ja po bën një fushatë intensive, duke paraqitur pa diskutim ofertën e saj elektorale, por në mënyrë të përqendruar dhe kryesore po shkon tek njerëzit, tek qytetarët, pasi është evidente në gjithë takimet tona, është evidente kudo që shkojmë që ka një pakënaqësi të jashtëzakonshme të qytetarët për këtë qeverisje. Pra do përpiqeni të kapitalizoni në pakënaqësinë që ka krijuar Partia Socialiste. Pa diskutim, dhe përveç elektoratit themi të qëndrueshëm që ka LSI-ja, ne po shikojmë edhe këtë që është disi tërhequr, është akoma duke vlerësuar ofertat elektorale të partive dhe pa diskutim, shumë shpejt do të marrë një vendim. Zonja Duma, a ka rakordim me jush, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim në terren? Ka harmoni, në fakt nuk ka nevoj për rakordim, pasi pa diskutim agendat e takimeve, asë njëherë nuk rakordojnë në të njëtën ko, por sigurisht, unë kur kaloj në një nga trotuaret e Kavajës apo Rogozhinës dhe shikoj përfajsuset e LSI-së, përshëndetemi këndshëm, kështu që, pra, është fryma absolute e qenurit në harmoni në fushat. Në këtë sens, Ilva, nuk kemi që themi tjetër, sepse tashmë jemi shumë qarë që të gjithë luftojmë, bëjmë betejën, kemi sfidën e kontraktimit, le të themi, personal. Unë personalisht e shikoj këtë fushat me një lloj specifike për te pandemisë, krizës e tjerë, që këto janë në një farë mënyre specifikat e kujdor në këto momente, por edhe një fushat që shkon drejt individit. Do me thënë, përfajsimit, emrit dhe kontraktualitetit me njerëzit drejt për drejt, më qartë, më sakte dhe në mënyrë më transparente. Sepse kjo është natyra politikës sot në logikën time. Po, Agjinasto. Edhe dy element tjerë që janë të rëndësishëm, kemi edhe një marrëveshje, apo jo? Sigurisht. E cila për Opozitën e Bashkuar, e cila ka vendosur disa parime shumë të rëndësishme për mënyrën se si ne do operojmë, duke pasur, si themi, konsistencë në të gjithë problematikën kryesore që kemi ngritur gjatë gjithë periudës opozitare,
Dhe për më tej kemi një, themi, një përqasje shumë të ngjashme për sa i takon si problemeve kryesore që ka vendi, ashtu edhe mënyrës së zgjidhjes. Pavarësisht se ka edhe diferenca pa diskutim. Ka edhe diferenca. Janë kaq të qetë në terren, i shihni dhe ju të tillë opozitën apo në studio janë edhe më të qetë? Jo, është edhe fillimi i emisionit, sepak më vonë edhe këtu nuk do jetë po kaqsa është edhe fillimi, në terren absolutisht nuk janë kaq të qetë. Ti the vetë Ilva, që është në fillim të emisionit, kjo nuk është një fushatë si të tjerat, nuk është e qetë. Dhe nuk e ka fajin për këtë apo as fajin as meritë, por vetëm opozita është një diçka që vjen nga dy anët, edhe ti në fillim të emisionit ti përmendën se kjo është një opozita e bashkuar apo veçuar do të jetë në sulm apo në mbrojtje. Unë besoj që është aq agresive dhe aq intensive fushata e majorancës sa nuk u lë fare mundësi opozitës asnjës palas tjetrës që të mendohen se ku duhet të luajnë më mirë, sepse çdo mëngjes në orën 10 ekranet janë gati për të pritur sulmin e radhës, kështu që është një detyrim në një farë mënyre, por megjithatë nuk ka marrë një diçka jo pa pozitivitet, them të drejtën, që të paktën LSI nuk e ka ndjekur shumë, por Partia Demokratike ka ruajtur ftohtësinë dhe nuk ka rënë në grackën e të qepurit mbrapa të çdo sulmi që bëhet në orën 10 të çdo paraditje nga Partia Socialiste, por ka bërë atë fushatën e saj. Tani është një diçka tjetër në që ka më në re në komunikimin me qytetarët nga ana e opozitës. Akoma po i luhet fort kartës që nuk bën majoranca, është një diçka që të qytetarët, veçanërisht pjesa gri, ajo 300 mijësh që duhet të vinë në kuditë e votimit e di, por që të vazhdosh të thua që nuk bën Rama, duket si një insult, si një cënim edhe i inteligjencës së votuesit gri që nuk do t'i thuash më që s'bën Rama se këtë e dim, por duhet kërkon që të pret, domethënë nga fushata e palëve që të thuhet jap se do të vimë ne. Partia Demokratike ka bërë me programin e saj, po ajo që ngërsh ka dikush ku përputhen palët në program. Diçka për të thënë për këtë që thotë Elira? Po mirë, shikoni, fushatat janë kaq intensive sa që padyshim edhe unë dëgjoj Elirën me vëmendje nëse është ky kënd apo jo. Se secili ka këndin e vet në situatën në cilën un jam. Un shikoj që i vetmi moment në të cilin ne merremi me Ramën është meremi, ose konsiderojmë Ramën, është momenti kur hipokrizia e ti te i kalon çdo mas, që do thotë duhet një minimale kundër përgjigje. Ne nuk kemi marrë në asnjë moment më se kush është Rama, çfarë përfaqëson Rama etj. Etj. Momenti i lutjes dhe leta analizojmë pak. Kur Rama lutet dhe thotë aman ma jepni se i kam lënë gjërat për gjysmë, dhe pa diskutim që kjo është tregusi dështimit ti në kuptimin që ai e vetë pranon dështimin. Jo vetëm ai, që ai thotë, ma jepni mua mandatin e tretë sepse nuk kam rival më të mirë në anën tjetër. Shikoni kush është nga ana tjetër. Ai luan me idenë, unë jam e keq, unë jam i keq, po jam e keqja më e vogël. Pak a shumë. Kjo është ideja. Sepse nuk jep asnjë llogari. Nuk jep asnjë llogari për çfarë s'ka bër, pranon që pas 8 vitesh përsëri i kalon gjërat për gjysmë sipas tij, se në fakt për mua thuaj se s'ka bër asgjë, Shqipëria është në vend numro, por duke e vetë thënë këtë, ai e vetëm ajo që vlen të thuhet është që pas 8 vitesh askush nuk duhet gënjehet më nga lutja, sepse Ilva. Le ta analizojmë këtë në suazën shoqërore. Po, ne jemi mësuar më shumë vite që po tham fal dikush, duket se mund t'i japim një shans. Pa diskutim që unë dëgjoj më shpesh idenë që njerëzit thonë, boll nuk dua mas, na thonin fal, o duhet ndëshkim, o duhet korrigjim, o duhet marrë përgjegjësish. Por ama solidariteti i shqiptarëve her pas here, ke momenti kur ti thua fal, ka tendencën për të ripar dhe një herë sepse ti po i shfaqesh si gjunafçar. Kuptoj. Dhe po flas këtë në gjuhën e lira është që mos kapitalizoni vetëm dhe çfarë ka bërë Rama dhe dështimet e tij, po ju çfarë oferte po sillni? Apo është duhet të jetë më qartë. Duhet të jetë më e mirë, më e qartë, më ne kemi joshëse. Nuk ka më joshëse, shikoni, më joshëse se të thuash që çlirimi i ekonomisë dhe paratë do shkojnë drejt për drejt në xhepat e njerëzve nëpërmjet subvencionit, pagave të larta, mungesës së ta gramledhësit dhe ekzistencës së fiskut komplet rehatshëm, një biznes i vogël që do thotë vetëm 0.5% e xhiros do paguajë për gjithçka, një biznes i madh që do të paguajë vetëm 9% kudo me taksë të sheshtë, një vit garanci absolute që nuk do të ketë më ta gramledhës që do t'i ushtrojë presionin tyre. Fakti që kush është nën 640.000 të ardhura në muaj familja, studentët do kenë tarifat falas. Fakti që ne themi çdo çift i ri kredit e shtëpisë, interesa do të paguajë shteti dhe 30.000 lekë në muaj për 5 vite do të marrin për çdo bebe të porsalindur, etj. Gjithë ky kryqëzim është 500 milionë euro. Del dhe tepron llogaria. Kjo është arma Ramës, diversioni, me çfarë do t'i bëjmë? Por Rama në një vit harxhon 1.7 miliardë. Gjithë kjo te elektorate.
Sepse kur jepen premtime thon po mi po do ti bëni, të çfarë do ti bëni? Nuk bëhet fjalë diskutimi fare të ngjisi. Sepse atje ku jam unë së paku, që është zonë kryesisht rurale dhe me bujqësi, Kavaja dhe Rogozhina, ata kujtojnë 2013-ën kur në kohën e Partisë Demokratike merrnin për rrënjë ulliri, për mekanizëm bujqësor dhe merrnin për plerat kimik. Këto e kanë provuar me Partinë Demokratike. Ne po shkojmë tani dhe po themi 60% e prioritetit është bujqësia, sepse në fakt ky vend prodhon dhe merr vetëm nga bujqësia realisht produkt dhe me bujqësinë ne do sillemi me subvencionin e drejtë për drejtë dhe themi për dënym do t'japi subvencionin, për krerë gjedhë do t'japim subvencionin, për mekanizëm dhe për naftën, 240 lek më pak në litër për konsumatorin dhe më tepër për fermerin. Pra janë gjëra totalisht konkrete. Në qoftë se ne do të themi tashti që pse s'po thot Partia Demokratike që do bëjmë një shatërvan me 3 metra goditje uji, apo do të bëjmë parkun multimedial të Peqinit, këtë gjë... Këtë mrekullin që nuk do të kur, nuk mundemi që... E prakton tjetë të kush më mirë atë. Po pra, po kjo nuk është premtim. Nuk është premtim, kjo nuk bëhet. Unë mendoj që ajo që nuk do të bëj mazhëranca dhe Zoti Rama, si kryeministër, ajo që nuk do të bëj, do tjetë që të balafaqoj programet. Dhe të balafaqoj atë trashëgimi qeverisë që ka që nga 2013. Këtë nuk do të bëj, do meret pa diskutim me nivelin personal, si që të regoj edhe kur u prezentuan kandidatet e disa qarqeve, që u bë një krahasim jo fort të themi dinjitoz, dhe pa diskutim, rekordi që duhet të shtjelloj, të jap llogari tani është shumë problematik, sepse të gjithë premtimet e mëdha dhe dështimet e mëdha ndodhen 2013-2017, 300.000 vendet e punës, taksat e ulura, subvencioni për bujqësinë, edhe shumë premtime të tjera. Dhe 4 vjeçari i dytë, 2017-2021, ishte ai që në fakt nuk kishte premtime, sepse u fituan zgjedhjet me timonin dhe me tepsin. Dhe qytetarët e kanë kuptuar tashmë dhe unë ndjej një rritje të jashtëzakonshme të ndjeshmërisë për të dëgjuar me kujdes çdo premtim programor që vjen nga politika. Është një shenjë dalluese e kësaj fushate. Dhe po shikojmë shumë mendje. Pra dëgjojnë seriozisht ku shkoni dhe flisni për premtime konkrete. Kërkojnë sqarime, për që ne kemi dalë me atë paketën e 5 prioriteteve që janë edhe pa negociueshme edhe për sa i takon bashkëqeverisë së ardhshme. Por shikoj që ka një vëmendje të jashtëzakonshme se duan të dinë si do ndikojnë të gjithë politikat në jetët e tyre. Në miqenin e tyre në familje, e vërtet. Dhe mos përsëritet, edhe nëse dëgjojnë një shifër, si vjen kjo shifër, që mos dëgjojnë më 300.000 vende pune, edhe mos kërkojnë llogari se si realizohen. I duan më të besueshme premtimet këta. I duan të besueshme. Okej. Plator. Atë, për sa i përket çështjes së ballafaqimit, kjo besoj se u takon ekspertëve, nuk është se do ballafaqoj Rama me apo Juve duke dalë ball për ball me njëri tjetër. Aq më tepër që nuk është bërë kjo që do të ishte e mirë nga ana tjetër, që të kishim ballafaqim direkt midis dy kandidatëve për kryeministër në rastin konkret që të ballafaqoheshin me njëri tjetër para një studie. Kjo do ishte gjë pozitive për mua. Në fakt këto ballafaqime deri tani po pengohen nga Partia Socialiste. Nuk e di. Nuk sjell ballafaqim, megjithëse do shohim në vilin kur të filloj fushata zyrtarisht, por për momentin nuk po realizohen, po. Tu e kam. Tani në aspektin e fushatës, normale domethënë që kur bëhet një betejë, në një betejë ka dhe mënyra të ndryshme, jo gjitha janë të drejta apo të ndershme, themi. Në një farë mënyre Partia Socialiste mjafton. Partia Socialiste normale që do të luajë edhe me aspektin e një farë dallimi midis PD-s dhe LSI-s në targetin e saj dhe në mënyrën se si e zhvillon betejën ndaj secilës. Por duhet të thënë nga ana tjetër që pavarësisht se ne flasim këtu si fushat e opozitës, prapë se prapë kemi terma të dallueshme që ne i vëmë re, domethënë dhe si vëzhgues nga jashtë, por edhe në elektorat duket se janë të qarta. Nuk mund të thuhet që kemi një strategji të përbashkët, kemi një rrugë të përbashkët dhe çështje të cilat ndiqen bashkarisht. Kjo sepse më së shumti, të paktën kjo edhe nga mënyra se si janë zhvilluar dhe testimet, sondazhet dhe gjithçka tjetër,
tregoni një farë mënyre sikur kemi një rivalitet goxha të ashpër në terren midis dy forcave. Po brenda dy forcave. Po, midis dy forcave. Madje në shumë raste rivaliteti është më i ashpër midis tyre sesa ndaj vetë Partisë Socialiste. Kështu që ky është një element i cili duhet marr goxha parasysh në këtë fushat dhe nëse sondazhet tregojnë për shkakun që kemi një rritje të Partisë Demokratike, nga ana tjetër tregon një rënje goxha të theksuar të lëvizjes socialiste për integrim. Ja, meqense je këtu, sondazhet në fakt tregonin përpara se dilnin listat që të bashkuar shanset ishin më të mëdha për një fitor, pa. për një garë kok më kok deri në fund. Po përfundoje. Dhe pse nuk u dol me listë përbashkët, po? Atëherë, është sqaruar deri. Kjo tani jemi para fakti kryer, nuk mund themi do tani, domethënë ti kthehemi prap pse nuk u bë. Jo, nuk është analizë sot, po. Gjithsesi, një pyetje, një fakt të kryer në kur kemi tashmë një realitet që është konkret. Atëherë shikohet domethënë që sidomos në zonat veçanta, në zona që kanë edhe më pak vota sesa domethënë mandate, sesa Tirana. Tirana për shkakun ka një mundësi më të madhe për shkakun për të përfaqësuar dhe për të kapur dy partitë e opozitës, ka një rivalitet edhe më të ashpër sesa në Tiranë. Gjëja e cila në aspektet veçanta mund penalizoj në çështje mandatesh. Ilva, ne mund të ndërrojmë. E konfirmoni këtë? Patjetër që do ndërrojnë se. Se, domethënë kur pletori thotë të, unë dua diku, cili emër? Si emër? Një emër, m'jepni një emër në të cilin ka rivalitet mes kandidatit të PD-s dhe LSI-s. M'jepni një emër. Rivaliteti nuk ka të bëjë thjesht me emrat, ka të bëjë me sikla. Në Durrës. Durrësi është konkret, Elbasani është konkret. Midis kujt? Lezhë është konkrete. Midis listës që keni ju, kryesisht numri lartë që pretendon për të marrë mandatin dhe në listës që ka LSI-a. LSI-a do të marrë terrenin e vet sepse ti vet dhe brenda spektrit të koalicionit tuaj zyrtar. Në çkuptim brenda spektrit. Po gjithë pamarrësisht në marrëveshje që keni bërë me partitë të tjera. Tani juve mos ngatroni rivalitetin me kërkesën e votave nominale, se janë dy gjëra komplet të ndryshme. Jo, jo, jo. Vota nominale ka depresa, s'ka nevojë që ta ngatrosh. Vota nominale tek me depresa ka filluar të ta nxjerrë veten. Mirë, po kjo është ky sistemi tani këtu nuk do i kërkoni. Po ju tregoj unë se çfarë ndodh në Kavaj me PS-n, që është e 800 copash, e 800 copash, ju habiteni, ku se cili kërkon nga astron e vetë me tre kriminel dhe zihen grupet kriminale me njëri tjetrin për votat e PS-s. Kështu që X-i dhe Y-i, se s'është ky formati i emisionit, pas e... Pyetja jonë ishte për domenin tuaj, se po të ishin ata këtu do i pyes mund të një sekundë. Ja të marroj. Kur të pyesni për domenin ton, Alexander, duhet më jepni një shembull të vetëm, se unë e njoh mirë situatën. Dhe në Durrës nuk ka absolutisht asnjë lloj rivaliteti midis Elonës, Bariut, Palokës, Ferdinand Xhaferrit apo diku tjetër, zero rivalitet. Ne po komunikim dhe aq më tepër komunikim, ka plot. Okej. Okay. Të plot. Ata flasin me mua, jo më me njëri tjetrin, që përshëndetemi, nuk ka diskutim fare. Dhe nëse është Durrës si rasti dhe do flasi Zoti Haxhinasto për këtë, pse është çështje e tyre, nëse është Durrësi rasti i Durrësit është blerja e shëmtuar e një eksponenti të LSI-s, ata kanë tjetër situatë atje, nuk kanë fare lidhje me PD-n, kanë lidhje me votat e veta tradicionale, të cilat në një mënyrë apo një tjetër janë premtuar të shitura Partisë Socialiste. Dhe kjo është sfida që ka LSI-a që unë besoj që do t'ia dalë në mënyrë të sukseshme. Ka dhe një kandidat tuaj që ka shkuar për verifikim nga KQZ-ja në prokurori për dekriminalizimin. Ka shkuar për verifikim të mëtejshëm, si 3-4, po e lexova lajmin, 3-4 emrat të tjerë, ky kandidat nuk bëhet fjalë për Durrësin brenda, është Iaku, mos gabohem. Po, Durrësi është. Unë dëshiroj të theksoj edhe njëherë nëse mundem. Këtë është një diferencë shumë e rëndësishme kjo, më thënë si funksionojnë kandidatet mes njëri tjetit dhe mënyrën se si ato shkojnë për votat personale dhe si operojnë partitë politike. Unë do të quaja problematike në qoftë se njëra parti politike ose kandidatet njëras parti politike do të dilnin dhe në artikulimin e tyre të thonin që kjo parti zbën, është e pazonja, ka probleme dhe ne jemi më të mirët. Kjo gjë nuk ndodhë në njërë absolute. Ka një mirë kuptim, e thashtë dhe në fillim, ka një mirë kuptim në qëndrimet politike, në analizën e situatës dhe në zgjidhjet që duen për situatët. Tani, në qoftë se individ të caktuar shkojnë dhe kërkojnë vota për veten e tyre,
Mund duket gjëja më e problemi është që votat preferenciale apo që votat për parti. Po duhet të di diçka tjetër individuale. Ja, të lutem. Ne po flasim për siglat. Të lutem, këtu e kam. Nuk ka asnjë element që siglat të kenë konflikt mes tyre, të kenë paraqitur probleme mes tyre në aspektin programor, në aspektin themi të opozitës apo të qendrimeve për çështje të caktuara politike. Pastaj nëse konkurrohet për të marrë votën, pa diskutim që pa diskutim që ta imponon sistemi, ta imponon sistemi që i konkurrosh. Po këtë propozimin domethënë që parashikon këtë, por unë dua të thoj diçka nëse mundem, Ilva, që me që ju pyetësi si po shkon fushada. Unë kam parë dy fenomene në fakt që përpiqen të induktohen në psikikën sociale në tek opinioni publik, që këtu kemi dy parti të ndara ose dy grupime të ndara në pozitë, me qëllim që të dekurajoj një rezultat pozitiv të opozitës, që do vi në 25 prill, të dekurajoj atë, themi, atë frym që krijohet dhe atë sinergji që krijohet nga bashkëpunimi dy forcave politike, dhe qëllimisht ato paraqiten si të ndara dhe qëllimisht paraqiten si me potencial për të bërë marrëveshje me Partinë Socialiste mas zgjedhjeve të 25 prillit. Kjo është absolutisht e qëllimshme, është diçka që imponohet me pa diskutim në mënyra të ndryshme, por në gjykimin ton opozita është shumë solide, shumë e qartë dhe besoj është duke dhënë efekte shumë pozitive ky bashkëpunim opozitës. Po, Petro. Realisht. Ta bëjmë dinamike. Jo për të kundërshtuar, por tani ne të gjithë merremi me këtë punë dhe i ndjekim edhe mënyrën se si bëhen fushatat. Dhe nuk është era e parë kjo gjë. Tani në rastin konkret, unë shoh që mund të ketë një sinergji lart për sa i përket qendrimeve politike të liderëve. Në terren është tjetër gjë, sepse normale ta imponon vetë ky sistem që gjithë secili do marrë votat e veta. Dhe kjo është betejë. Siç ka një betejë drejtuesi politik i PD-s për të marrë, për të maksimalizuar rezultatin e vet, ashtu ka dhe LSI-a çështjen për të maksimalizuar votat e vet. Është po normal. Kështu që në aspektet veçanta dhe në rajonet veçanta, prandaj thash, nuk po flas për Tiranën, po flas sidomos për zona tjera ku numri mandateve është më i vogël, normale që kjo mund të cieli jo sinergji, por përkundrazi do të cieli të kundërtën e saj, që është humbje e mandateve pikërisht nga kjo lloj përplasje. Nga lufta e brendshme. Kaq. Ajo, edhe unë atë parashikoj që të jetë problemi më i madh, jo vetëm brenda dy partive opozitare, por edhe brenda listave vet. Tani të mos bëjmë sikur nuk e shikojmë. Në secilin prej rrjeteve sociale të kandidatëve është theksuar dhe lufta po bëhet nominale. Më thënë, për votën preferenciale. Vota preferenciale është kjo. Më thënë, madje, unë shikoj që ka filluar edhe për plasje simpatizantësh, edhe brenda palve, që thonë, okej, le ta lëmë votën për partin, po të lutem mos voto për këtë numër, hajde të votojmë për këtë numrin tjetër, se është shumë e kanë rritur shumë poshtë, tregojmë që ky vlen, të tilla diskutime që janë edhe brenda forumeve partiake. Dhe nuk e di se si e shikojnë palët këtë, më është një diçka që nuk mund të shmanget. Doli pak me vonesë kjo, nuk e di nëse pritet, domethënë po është një diçka që për momentin ekziston. Edhe nuk e di nëse kjo do të penalizojë ndonjë njerëz, do luaj tek Hersi i kandidatëve, por është një diçka që i problem të shfaqur. Pastaj kam diçka patjetër. Edlir, në dijenin time se nuk kam mundësi të shikoj gjithë faqet, unë nuk kam nxjerr absolutisht asnjë poster personal ende, personalisht. Okej. Okay. Pra, po ashtu di që mund të jenë me gishtat e dorës që në këto momente të ketë kandidat partisë demokratike që kanë nxjerr numrin e vet personal. Por ka dalë. Po pra, nuk ka të po pra, ja do dalë me gishtat e dorës, nuk do ka vot preferenciale. Po dal pas pak. Po. Tani, ne kemi qenë, unë besoj që edhe kur të kam ndjekur, ne kemi qenë gjithmonë pro asaj që duhet kemi listat hapura. Absolutisht, po jam shumë dakord. Tani, kjo këtë e sjell si pasojë sistemi që luftohet edhe për votat e emrit në një farë mënyre. Në etikën tonë, unë prandaj thash në fillim, ne te drejtuesit e Tiranës apo drejtuesit e tjerë, si pasojë e qenurit drejtues dhe në një numër të caktuar, siç Ilva tha, në një renditje të mirë, ne nuk na takon bëjmë namin për kërkuar nominale. Çka nën kupton që kjo jep një logjik më gjithë përfshirëse, le të themi kështu. Po do ju duhen të votat nominale në parti pastaj, më jo, brapa. Jo, nuk do na duhen të votat nominale në parti. Jo, nuk do na. Unë nuk e mendoj kështu. Dhe unë nuk e mendoj kështu dhe nuk mendoj që karakteristikat e një politikani për këtë moment
maten me këtë sistem. Sepse në qovë se do të mateshin realisht, do të ishte o majoritar drejt për drejt, i pastër, ose list 100% e hapur. Zonja Ruma, partijet demokratike këtë thirrje se unë e kam parë, brenda të tri apalëve, po edhe brenda partijet demokratike mbështesë. E ka thënë në forum e burimet e mija që të kërkohet vetëm vot për partinë, nuk e di nëse do bëjë zyrtarisht. Madje, madje, ja të them, unë të them, po, plotësisht, po, tash kjo është çështje e mbledhjes brendshme, më kupton, dhe nuk mund ta them këtë. Po më vjen mirë që Ilva e dika. Por po them tjetër gjë. Na kanë ngjitur personalisht, po ta them me shumë sinqeritet dhe po është një gjë që e bëj sot dje par dje gjithë ditën. Kur më thon për shkakun për moshat e thyera që do të ngatrohen tek fleta e votimit, unë i them, sigurohuni të votohet vetëm Partia Demokratike, nuk ka rëndësi emri se na duhet vota për Partinë Demokratike. Pra mos shkojmë tek formula e komplikuar e zgjedhjeve. Jo, dhe arsyeja sepse pak, më fali. Ju e thoni sepse më fal. Jo, ja, të përgjigjet dhe gjenasto. Jo, unë dakord, po vetëm. Dakord, përfundojmë. Nëse kalon ky moment ikën po, më fal. Po. Detaji është ai që zbulon. Sipas se keni të shumë urdhër tani, po. Jo. Unë jam dakord në pozitën që keni ju dhe për shkak se jeni në nivelin e lartë të leadershipit që nuk e diskutoni, por në renditjet proporcionale që ju do të keni, grumbullimi i votave mund përsëri do ta ndryshoj renditjen edhe tek ju. Mund mos ketë atë pritshmëri që mendojmë ne, siç do ta ketë PS-ja apo, por okay. Dhe ju do ta keni këtë problem. Dhe këtu nuk flitet për nivelin, po them, e leadershipit. Flasim për ata që e kanë ekzistenciale Arritmetikën e votave. Madje, detaj, vetëm kaq. Madje kanë problem edhe nga këta leatët që janë futur ke lista juaj. Në Tiranë kryesisht. Në Tiranë kryesisht. Tirana cilët ndonëse janë momentalisht në numër preferencial, prapse prap me një ndryshim të votave mund të dalin jashtë kuadrit të... Po tini të bindur që Partia Demokratike, votusi dhe qendrestari i Partisë Demokratike nuk preket mbas 8 vitesh nga kërkesat. Do preken aleatët tuaj që t'jeni konkretë. Aleatët tuaj, ju keni vënë dhe e keni vënë kushtin dhe kusht që është pjesë e kontratës që keni realizuar, që në varësi të grumbullimit të votave do të kenë rëndësi kjo ose do fitojnë ose do i humbin mandatet. Po në varësi se keni vënë. Së pari Aleksandër janë në një renditje deri diku shumë pozitive, apo jo? Në Durrës, në Tiranë, etj. Etj. Janë në një renditje. Në renditje, në thotë Çipa. Janë në një renditje. Tash diskutimi që thotë Sandri është pas pjesëtimit Hersit, nëse njëri prej tyre merr shumë pak vota. Se le të jemi realist tani, sa individ mund ta thyen Hersin në Tiranë? Një apo dy? Diskutoni ju maksimumi? Nëse. Teorikisht, është unë e quaj shumë të lartë Hersin 10000 ca. Në një farë mënyre, në të lartë betej. Pra, bëhet fjalë për një apo dy. Tani, që njerëzit janë totalisht të karikuar për të kërkuar vota nominale, unë me analizën time e them këtë. Votusi i PD-s sot është votusi më i sakrifikuar dhe po pret me më shumë pa durim se çdo forcë tjetër politike. Nuk e shikoj votusin e PD-s që të lëkundet në raport me aleatin apo në raport me këdo tjetër. Kështu e shikoj unë dhe do më mirë kuptoni që e them këtë me gjithë mirë kuptimin. Okay, pra, vetëm duhet të jemi në se mos penalizoheni nga kjo. Nëse bëhet fushat për çfarë votës preferenciale, a më thon, unë dua të them këtë që unë do preferoja më mirë të jetë kështu, që gjithë se cili, duke filluar që nga numri 1 në listë, deri te numri 36 Tirana, apo në qarqet e tjera, të shkojnë tek zgjesit, kërkojnë votën për ta, të sqarojnë se ajo votë nuk jepet kot, por duke bërë një detyrim më mbrapa, ka një detyrim më mbrapa, se sa ato që janë kryet listës, që në atë që quhet lista e sigur, të jenë, themi, të merren me çështje tjera përveç se fushatës, edhe të përfitojnë nga pozicioni ku janë. Unë do preferoja që gjithë secili të jetë në aksion edhe të sigurojë mbështetje për partinë. Okay. Ju konkretisht si po e bëni fushatën tuaj personale, se dhe, jo, ju nuk keni edhe një fjalë dhe pastaj vite fushatë personale. Duhet të them, kjo është diçka për të gjithë politikën, nuk është vetëm për opozitën, është edhe për mazhorancën. Shumë nga drejtuesit e qarqeve janë në numra, po, ato si do bëjnë ato për të dalë? Do shkojnë, do kërkojnë vot personale. Do të jetë një fenomen aty. Prandaj është qartë në këtë objektiv. Nuk mund ta paraqesim si një fenomen, një fenomen problematik për gjithë. Vetëm ky është dallimi më i madh për momentin. Partia Socialiste i ka lënë qëllimisht në kufi dhe ka bërë qartë. Kjo është strategjia jonë, do kërkojmë me përpjekjen që duan ata, siç thon, të marrin vota edhe jashtë partisë për shkak të emrit të individit që kanë vënë aty. Ndërsa Partia Demokratike po e thot sërish sot zonja Duma, nuk do të kërkojë zyrtarisht vota preferenciale. Do kërkojë vota për partinë. Jo, shiko, nuk e kemi prioritet, ju jam duke ju thënë. Nuk kemi prioritet këtë, sepse ky nuk është një sistem i cili u ndërtua me referendum, u ndërtua me ne në tryezë dhe për ne të jetë shumë e rëndësishme vota nominale.
nuk e kemi prioritet votën nominale sepse besojmë tek sistemi 100% i hapur apo majoritari total. Do të thotë një pyetje të drejtë për drejtë. Po pyetja gjinasto. Jo, jo po. Okej, po prapë. Ju vetë do të numëroni votat e kandidatëve? Po sigurisht që do të numërojë ato që patjetër kon ligjin. Po jo, më kanë bërë këtë pyetje. Do të di që do numëroj. Do të di se ti se bën kot. Pa pastaj do të dalë se çka krijon ça efekt do rio e më pas. Po prapë pikërisht. Prandaj bën votë bën votë edhe preferenciale për votën tuaj. Absolutisht të gjithë po bëjnë votë preferenciale. Keni një pritshmëri, do e thyeni atë hersin nëse... Kjo nuk është rëndësishme. Më thonë, ky është një objektiv pa diskutim, dëshirën do ta kem, po mos thoja që do kisha dëshirë të kaloja... më thonë, të kaloja hersin, do isha shumë hipokrit, që nuk jam. Kështu që pa diskutim, dhe kështu besoj që janë edhe kolegët e tjerë, të cilët kandidojnë. Eqme, është edhe gara në LSI-së në Tiranë. Nuk është vetëm çështja që do të thyesh hersin apo jo. Është çështja që ti në fund të ditës, kur të mblidhen rezultatit, do të konfirmosh edhe mbështetjen që ti jep elektoratit. Pa diskutim, se votimi do të jetë me emra të përveçëm, apo jo. Pa tjetër është sigla e partisë, pa tjetër është dhe pozicioni që i kënë listë, por është dhe emi jo t'i përveçë. Po pa, është ndershme që të matet fuqia politike me këtë sistem që kemi? Pas pak farë, zero ndershme. Do t'ishtë ndershme kjo në ndershme. Zero ndershme. Kjo është sistemi. Me këtë do... Me këtë do matet. Kjo është sistem për të matur votën e votuasit, jo për të reguar kush është më i fortë brenda partive. Në koalicion, se këto janë forca që kanë deklaruar koalicionin, po. Pamarsisht se juridikisht jo, por politikisht është i shpallur. Këto janë dy filozofi të konkurimit elektoral të ndryshme në teren, plas gjithmonë në teren. Sepse LSI-a pa dyshim dhe respektoj këtë që po themi, pa mërësi se Partia Demokratike, nga që i ka përfshirë aleatët e vegjil brënda listës së vetë, e ka më të zgjidhur çështje në një plan. Më e zgjidhur. Por, LSI-a e ka ndryshe filozofin dhe duhet këtu është diferenca me dy styre. Po e ka ndryshe brënda listës së saj, apo dhe në garan me Partinë Demokratike? LSI-a ka listën e vetë, është... Se dhe brënda ka garë. LSI-a ka listën e vetë. Pa tjetër që ka garë. Është me listën e vetë. Pa tjetër që ka garë. Gjithse cili është duke maksimalizuar rezultatin e ti, edhe në funksion, duke pasur siglën në njëri kra pa tjetër, por edhe duke vendosur të gjithë, të themi, arsenalin e vetë politik për të shkuar të qytetarët edhe për të paraqitur ofertën që ne kemi. Grida, cilat janë pikat më të rëndësishme të programit, ku shkon e takon elektoratin, qëfar u thuat, qëfar po diskuton me ta, si të presin në Kavajnë, në Rrugozhina, po bën vote edhe në qarkun e Tiranës, në përgjithësi? Jo, nuk... Fushat do e të. Sa i përket pjesës tjetër qarkut Tiranës, aktualisht unë s'kam pasur as pak kohë që të vi dhe të bëj fushat mirë fillë, le të themi, dhe nëse mund konsiderohet fushat, është dhe ky momenti mediatik. Kështu që në një farë mënyrë dhe kjo është e rëndësishme për Tiranën, sidomos për zonën shtresën e profesionistëve dhe zonën gri, siç e quajmë në Tiranë, besoj që media luan një rol kryesor. Sa i përket Kavajës dhe Rrogozhinës, ajo që më kanë mësuar tashmë përvoja, është që duhet shkosh në çdo situatë, terren, familje, biznes, njerëz e informuar për situatën e tyre paraprake. Pra, nuk e shoh më të arsyeshme. Më thonë pra me burimet e mia që janë shumë konkret këtë radhë kur i takoni. Të gjithë palët, më thonë pak a shumë gjithë gjithë. Duan legalizime. Po. Premtim, a? Po. E konfirmon. Për shumë pak është. Të parat janë legalizime. Shumë pak është, jo, në ati ku jam unë shumë pak, Ilva. Pastaj janë... Unë e kuptoj ku është, po ati ku jam unë shumë pak. Arsimi. Do ndimosh për shkollën e fëmijës. Jo vend pune? Pasaj është vend pune. Okay. I treti në listën që kam unë, po nuk e di as kjo mund të ma konfirmoni. Pra janë shumë konkret, janë mikro, duan, atë e tha zotja Gjinaso në fillim fakt, duan atë shqetësim që kanë familjen e tyre të zgjidhet. Kështu janë bisedat? Bisedat janë, aty ku unë jam, problemi më i madh është emigracioni. Do me thënë, ecën me kilometra derisa të gjesh një shtëpi me fëmijët dhe me niprit dhe mbesat. Pra janë vetëm mosha e tretë pothuajse. Kur të them janë ndërtesa të bukura dhe ato më të bukurat janë bosh, është një gjuna një trishtim i madh. Pra emigracioni është i pari çfarë do bëni për rinin që ta ktheni. Po. Aty problemi madh pa diskutim është shëndetësia, sepse duke qenë periferi në një farë mënyre, spitalet rajonale janë larg dhe infermieri dhe mjeku në qendrat shëndetësore vjen vetëm 2 orë para dite, ka raste që është shumë i dedikuar, po janë pak, ka raste në cilat, jo ka raste, po 90% e rasteve janë raste që paguhet për të bërë një gjilpër nga 30.000 lekë në 40.000 lekë të vjetra në kur gjilpër në ditë. Dhe çfarë i thoni ju? I thoni programin e Partisë Demokratike në këtë rast apo premtoni ka, një gjë konkrete? Ka diçka konkrete tek programi i Partisë Demokratike, që nis me kartën e shëndetit. Në fakt, kjo është një reformë e cila
ka nisur prej kohësh dhe diskutohet prej kohësh dhe duhet marrë fundneti politik për ta bërë. Çka do thot Ilva? Kushdo që paguan, unë dhe ti, që ndoshta paguajmë një pjesë pagesë më të madhe për sigurimet shëndetësore, ne marrim të njëjtin shërbim siç merr dikush tjetër që paguan shumë më pak. Kjo karta e shëndetit duhet të kthehet në një kartë pagese të mirëfillt, që ne e marrim, nuk shkojmë ke X spital, po shkojmë tek tjetri. Kuptoj, dhe është diferencuar në varësi të taksave që paguan apo jo. Pra, që në këtë moment ne po i themi qytetarit shqiptar që me kartën që ti ke, ti mund të shtosh sepse ato që takojnë pensionistët, shumica i kanë emigracion fëmijët, dhe janë fëmijët që paguajnë për ta. Dhe së paku ti lecon koston dhe i thua karta e shëndetit babait dhe të nënës është kaq për këtë gjë dhe ti shton disa para më shumë për të, pra kjo është ofertë konkrete. Dhe tjetra, për të rimbursuar duhet jenë ilaçet që kanë lidhje me diagnozën. Jo ilaçet në tërsi, për diabetin këtu, për tensionin këtu. Diagnoza duhet kthehet në recetën referuese të rimbursimit. Agjinasto. Unë të ndaja problematika në fakt në tre kategori. Si janë? E para është njëherë që ka të bëjë me një zhgënjim të madh nga mosmbajtja e premtimeve, që është e përgjithshme, që takoj pothuajse në çdo takim që bëj. E dyta është çështja e asaj që e përmenda edhe pak më sipër, po ju çfarë do bëni? Më thonë, është testi i besimit, si thua, që ju çfarë do të bëni? Do vazhdoni këtë rrugë apo të dëgjojmë apo mos të dëgjojmë fare? Dhe pa diskutim ka një ndjeshmëri të jashtëzakonshme për sa i takon kësaj oferte. Dhe grupi i tretë i gjërave është patjetër që shumë i ndryshëm, që varion që nga këto që thot edhe zonja Duma, çështja e legalizimeve, çështja e ikjes së fëmijëve tyre, shumë kanë fëmijët në emigracion, edhe sigurisht që e kanë edhe mendjen çfarë po mbën tek shqetësimi i natyrshëm i emigracionit, edhe potenciali që të ikin edhe ata që kanë në shtëpi të largohen. Janë çështje që kanë të bëjnë me kostën e jetesës, janë të jashtëzakonshme. Çdo ditë dëgjon se sa është rritur kosto i jetesës dhe sa të vështirë kanë ata për të mbyllur, si më thon, llogaritë e muajit, për të menaxhuar ekonominë shtëpiake me të ardhurat që kanë. Dhe patjetër janë edhe çështjet e pandemisë, çështjet e sistemit arsimor, do të thon të problemit që fëmijët e tyre mund të kenë mbaruar shkolla, por nuk kanë gjetur punë. Janë duke punuar në punë jo për ato që kanë studiuar, janë duke punuar kamarier, të themi, apo në vende në call center, janë shumë për tyre. Pra që nuk kanë gjetur dot punë nga shkollat që kanë bërë, ku kanë investuar në, të themi, jo proporcionale, këto familje të varfra për fëmijët e tyre. Këto janë tre problematika. Pra duhet që mundin të përgatitur në takime, me sa po kuptoj. Absolutisht. Nuk është e lehtë të rrafë faqimi me elektoratin. Se blen më njëri propagandë mode. Dhe ajo që mund të shtyrë edhe një herë përsërisë është se sa në djeni janë, Ilva, sa në djeni janë të propozimeve që janë thënë, edhe duhet të shpjegosh për të tjetër. Dhe duhet të shpjegosh holësira për ato që i ke propozuar. Si është e lalim më i gëzuar që nga marrë të kohë që elektorati ynë është knajtësi dhe për ne, është knajtësi dhe për ne, po kërkon llogari që në diskursin me elektoratin diskuton propozimin zgjedhor. Për shembull, në çdo takim më pyet për... Jo, më duhet se ndodhet edhe me kandidatët e Partisë Socialiste në terren. Absolutisht që duhet ndodhet normalisht. Profili sa kam informacion, do i kem data panelit dhe shes. Është pak shumë i njëjtë. Madje më ata dhe më shumë. Duhet të ndodhet më shumë. Por kanë shëndeti donte të dinte çipa diçka më shumë. Po nis vetëm me një pyetje drejt për drejt. Karta e shëndetit do të jetë e vlefshme për të ofruar shërbim nga institucionet e shëndetit publik apo edhe nga institucionet e shëndetit privat? Në dijenin time e lëvizshme në të gjitha institucionet e shëndetit, do me thënë e kurimit dhe mjekësis, në dijenin time. Publik apo privat? Bashk, bashk, të dyja. Po jam bashk, do tjetë diferencuar? Më falë, nëse kjo do tjenë bashk, i bie që politika e oligarkist vazhdoj dhe në qeverisje në pretenduar të re. Ky sender është një diskutim shumë i madh dhe unë është nuk, diskutimi i madh, por është i posaçëm në Shqipëri. Po pra, është diferenca. Se kjo është përbën diferencën midis një qeverisje të kritikuar, madje të stigmatizuar për ofertën që ka pas me oligarkin. Vetëm se nuk e kemi thirrur gridën për këtë çështje. Nëse do ta thelloj dakord. Kjo është çështje substanciale e programit politik dhe në mënyrë të veçantë politika sociale. Kjo vendimarrje që thoni ju është shumë e rëndësishme dhe kërkon një ngritje dore në momentin që do të realizohet. Megjithatë, në qoftë se shërbimi i institucioneve publike do të rezultojë që mban gjithë gamën 1 2 3 4 5
që nuk i heq dot asgjë shërbimit që ofron dhe privati, atëherë duhet të qëndroj vetëm tek institucionet publike. Nëse ne nëpërmjet kësaj gjëje e fusim publikun në gar, atëherë mjafton ajo që thoni ju. Nëse ne nëpërmjet kësaj gjëje midis spitalit QSUT-s dhe një spitalit Durrësit nuk kemi realizuar gar fare, sepse po varion po i njëjti shërbim, atëherë karta nuk të jep asgjë në përfundim. Pra, është diskutim shumë strukturor i një reforme shumë të mirëfillt. Okay. Që do të thot, Aleksandr, unë nuk e di ku vizitohesh ti dhe po drejtohem me ti, por unë di të them këtë gjë, që ka arritur çështja në atë pikë. Fatmirësisht jam vizituar pak, por një herë që më është dashur për ndërhyr operacionin e kam bërë tek spitali publik. Okej, okay, ndërhyrje dhe kjo është ajo që thon zakonisht miqtë tan. Por kur vjen puna në disa elementë tjerë, ata që kanë bërë check-upin, dhe kanë parë që check-upi nuk i është përgjigjur me atë që njeriu di vet nga vetja, ka shku ke privati. Pastaj ka shku dhe te një privat tjetër për të konfirmuar diagnozën sepse është dashur të shkojë në tre vende. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon aktualisht sot që ne nuk kemi akredituar institucionet e shëndetit për të kuptuar nëse këta janë në nivelin profesional që karta të limitohet aty. Pra, kjo është reformë strukturore që kërkon një tjetër. Dhe kur të realizohet do ketë probleme, se LSI-ja është forcë majit në thelb. Besoj që është për shëndetësi falas. Së dim tani dhe nuk e dim. Po pësoj është akoma më e majit. Nuk duhet të vetë politikë këto talisht konservatore dhe ndjen. Nëse ke diçka. Jo, se kemi propozuar shëndetësin falas sepse ishte një gabim i 2013-s edhe bëri që të krijojë përshtypje e gabuar nga njerëzit, nga elektorati. Ne pa diskutimi për një reform shumë të thellë të sistemit shëndetësor, pa diskutim për të ngritur kapacitete të cilat nuk ekzistonin dhe nxorin në pa dhe pandemia, si kapacitete të tilla siç është për shembull mjeku i familjes duhet fuqizuar në mënyrë të jashtëzakonshme, patjetër që kemi propozimet tona për fuqizimin e spitaleve publike, okay, si detyrim kushtetues, për këtë jam patjetër i majt që sektori publik duhet të jetë përgjësi e qeverisë që të financohet shumë mirë, qoftë për shëndetësin, okay, qoftë për arsimin publik si detyrim. Okay. Dhe patjetër që më thonë vetëm një, a pse nuk e parashikoni krijimin e institutit kombëtar të vaksinimit? E ka pas edhe regjimi i para 90-s. Pse nuk e parashikoni? Kur ne nuk e dim se sa do të ketë befasira, po e themi, cikli i pandemive në cilat po hynë njerëzimi. Se një qeverisje që është vizionare. Se nuk e premtoni për i tua. Po jemi pëse nuk parashikot, a jemi në momentin. A shmë te për që në momentin jemi në tërë komplet nga qeveria aktuale. Nga leximi e kam edhe nga ndjeshmëria, se unë nuk është se jam ekspert i kësaj fushë. Por nga leximi dhe informacioni që po marë, të gjitha qeverit e Evropës janë duke rishqyrtuar strukturën e institucioneve të shëndetit. Po e rishqyrtojnë gjithë arkitekturën funksionale të tyre. Në Shqipëri nuk e ka një gjë të tillë. Ka një tezë që e ka hedhur Partia Demokratike për decentralizimin e rjetit spitalor publik. E kanë thënë dhe vazhdojnë ta kërkojnë. Kjo është gjë. Por ama kjo duhet pajisur dhe me pjesën tjetër sepse është një kartë socialiste menaxhim të vetëve, auto-menaxhim të vetëve. Është një kartë, ti bashkojmë edhe Sandrin në këtë pikpyetje, është shumë e çuditshme se si në punën e vaksinave, në punën e shëndetit të pandemisë jemi tani, në fakt asnjëra prej partive të opozitës nuk e përdor këtë kartë të fortë të pandemisë, të vaksinimit, ndërkohë që jemi vendi me numrin e vaksinave më të ulët në rajon, s'po shkojmë tutje. Po unë di që jemi në rajon si jemi. Në raport me Kosovën, Maqedoninë jemi më lart. Jemi mbas Maqedonisë. Kemi më të ulët. Nuk jemi mbas Maqedonisë. Tani jemi mbas Serbisë. Okej. Tani kjo është kjo do të ishte një kartë shumë fort për palët e opozitës. Po doja të shkputesha pak nga kjo nëse mundem. Jo, edhe një sekond. Pak për këtë, a do pranoni të vaksinoheni? Meqense do pranoni. Pas një diskutimi. Po. Se kam marrë vendimin akoma. Se kemi marrë, po e mendon? Po e mendon. Jo, për këtë se do të jetë një fushatë vaksinimi që pritet të bëhet brenda muajit prill. Në varësi të llojit vaksinës, në fakt. Në varësi të vaksinës. A unë këtë pyetje kisha, domethënë do e zgjidhni vaksinën? Në qoftë se do të kemi mundësi. Është mesazh që marrim të gjithë këtë. Jo, është çështje sigurie. Është një çështje që mund të thënë çështje personale. Tashti, po kur e thoni ju është edhe çështje perceptimi i publikut dhe njerëzit dëgjojnë, thonë po se bëri kandidati, po unë. Po. Kandidati është kjo, po jo për duhet ta bëj sepse është në kontakt me njerëz dhe ka dy fish këtë përgjegjësi. Për atë informacion që kam personal, edhe të mjekëve të mirë shqiptar,
duhet bërë, pavarësisht këtyre elementëve të komplikimeve etj., të cilët mund të jenë përqindje shumë të vogla, po s'kemi nevojë të jemi paranojak për ato, kur bëhet fjalë për një dëm shumë të madh nga pandemia. Sa i përket asaj që Elira thot, unë mendoj që e kemi bërë kaq shumë vrim, vaksinën përpara se sa të vinim sot, sa i kemi thënë kaq në ditë duhet minimalisht kaq duhet bëhet testimi, minimalisht kaq vaksinimi. Sa që nuk besoj, tani kemi ardhur këtë situatë në cilën ne e kuptojmë që ajo që thamë po bëhet tani, dhe nuk besoj që ka njëri në Shqipëri që nuk e di që ne le të themi bërtitën fort për testimin masiv dhe për vaksinimin. Kështu që mendon që do kthehet në fushat edhe vaksinimi? Unë mendoj që kjo është një gjë e cila do duke në një farë mënyrë si një kopje. Se kjo është si ato gjëra Ilva që amerikanët do të quhonin obvious. Kjo është pa diskutim që duhet të ndodh. Këtu sot ne duhet kemi vetëm lloj vaksinës që vjen. Unë personalisht jam pjesë e stafit akademik në Fakultetin e Shkencave Sociale. Atje më duket që do të vi AstraZeneca dhe do ta bëj atë që do vi si vaksin, pa asnjë diskutim. Po flisja për fushat elektorale që mund ta shfrytëzoj për fushat elektorale për kapital. Nuk më duket një unë besoj që deri në zgjedhjet amerikane, deri në momentin e Bidenit, kjo mund të përdoret si një kartë elektorale. Unë besoj që tani është një detyrim absolut. Dakor, tetor. Vetëm kthehemi ke fushata, ke situata. Duhet të hap një temë pak më sensitive, aq më tepër që ka pasur shumë debate lidhur me këtë gjë. Edhe pyetja është e përbashkët, megjithëse normale qendrimet besoj do jenë. E ketë mirë qendë. Mos deri tani patëm disa qendrime të ndryshme, që s'është ndonjë problem, por që mirë është që i dim. Lidhur me çështjen e presidentit. Domethënë, a shikoni si një aksesor më shumë si opozit gjatë fushatës? Pra, deklarimet e presidentit. Me aksesor nuk kupton alat, apo? Aksesor, do më thënë që është alat, normal. Dhe gjuhën e ti, do më thënë, një farë mënyrë e shikoni një soj të vlefshme për të dyja palet e opozitës, apo do më thënë për PD-n dhe LSI-n, apo ka një loj... Apo është si diversion për PD-n, se po i bën për gjysëm pytjet. Pikërisht, sepse normal e duha da vazhdoj më të edhi den. Oke. Unë e shoh të gjithë qëndrimet e presidentit Republikës si vetëmi mjetë për të përbaluar mungesën e gjdo kontroli ndaj majorancës monopartiake. Dhe madje, në të gjitha momentet, kam theksuar një gjë, që është pa diskutim, që në këtë çmenduri metaforike, po e thënë kështu, të një qeverisje që në kushtet që ka gjithë shkanë pushtet, duhet të regonte normalitetin institucional sa i përket reformës në drejtësi, nuk duhet të detyronte presidentin e Republikës që ta çonte çështjen e reformës në drejtësi deri te Komisioni i Venecias dhe duke qenë se e di që parlamenti është totalisht i veti, pushteti lokal është i veti, pushteti qendror është i veti, gjëja më minimale që duhet bëj është të tregoj lojalitet dhe qetësi absolute madje edhe kur goditet, sepse kur ke të gjitha pushtetet pa diskutim që do goditesh. Kështu që kur shikon atë që i ka të gjitha pushtetet ekzekutive dhe të gjitha mjetet që përsëri shkon në sulm, unë shikoj, kam dëgjuar që kundër reagimi institucionit presidencës nuk ka qenë prej kukle. Dhe duke qenë se nuk ka qenë prej një kukle, thjeshtësisht etik, unë mendoj që është një kundër balans që i përgjigjet çmendurisë së pasjes pushtetit nga kjo majorancë. E kam fjalën për qëndrimet e presidentit dhe deklaratat e tij lidhur me çështjet e caktuara të fushatës elektorale. Apo pas elektorale. Apo pas elektorale, kur kemi të bëjnë qofse Rama merë 71 deputet, atëherë kjo të regon leadership dobët të PD-s. Do jap dorheqje, ka thënë. Dhe do jap dorheqjen për të marrë kreun e opozitës. Pra, këtu në këtë aspekt, këtu desha komendit. Po pra, unë kam dëgjuar atë moment. Në fakt, ne kemi qënë bashkë në tjetin... E ke komentuar një herë të gjë. E kam komentuar, kemi qënë rastësisht përsëri me zotin Agjinasto në të njëtin panel. A i ka qënë një moment të interviste që interpretimi më i qartë i saj është që nëse ndodhe pa ndodhshmja, unë mund të bëj dhe këtë. Pra, për mua ka qënë një metafor e logikës që tu kjo nuk ndodhë kur, është njësoj, si që kam thënë unë për velijajnë, të vinë ka vajtë, fitoj më shumë vota se unë e heqë dorë nga mandatit deputetit. Pra, këto janë gjërat pa ndodhshme. Në këtë sens, unë besoj që është prehur presidenti Republikës në atë rast, dhe absolutisht asnjë diversion nuk ka, përsa kohë që ne shprehemi zyrtarisht, personalisht,
nominalisht që qëndrimet e presidentit të Republikës i shërben demokracisë në vend. Okej, zotë një pyetje konkrete. Bashë nuk ka pasur në deklarim. Unë shumë shkurt. Nga zoti Basha më fal për ndërprerjen, lutem. Nga zoti Basha keni pasur qëndrimin tek rasti i zyrave të partisë. Kur i thiri Meta, i tha të zgjohet opozita. Pasi kishte skuar presidenti. Po, të zgjohet opozita dhe deklaratën e zotit Basha që ishte plotësisht në unison për qëndrimet e presidentit. Kam një kështu që nuk ka absolutisht asnjë disharmonik. Ai pyetje gjithashtu, kam një pyetje të shkurtër fare. Nëse mundem, unë mendoj që është e panevojshme që ne të fokusohemi në një detaj të tillë. Duhet të analizojmë veprimtarinë e presidentit në tërsinë e saj. Dhe presidenti është, do thoja, pa asnjë diskutim, është një kampion tashmë në këtë situatë jo normale që i kalon vendi, për të siguruar zgjedhjet lira dhe të ndershme në vend. Është një domosdoshmëri, një kërkesë e jashtëzakonshme e shqiptarëve. Ju thash që çfarë perceptimi kanë njerëzit, duan rotacion, pa diskutim, dhe kjo vjen nëpërmjet zgjedhjet lira të ndershme, por është një kërkesë absolutisht supreme e të gjithë partnerëve tanë ndërkombëtare, Bashkimit Evropian, të gjithë partnerëve tjerë të rëndësishëm. Është rotacioni kërkesë e partnerëve? Jo, zgjedhjet e lira të ndershme. A zgjedhjet e lira të ndershme patjetër? Po, patjetër. Por vullneti i qytetarëve realizohet nëpërmjet zgjedhjeve të lirave të ndershme, një, dhe detyrimet tona për të avancuar agendën tonë të integrimit vjen nëpërmjet zgjedhjeve të lira të ndershme. Edhe si akt në vetvete, por edhe si pasoja që sjellin, sepse gjithë problematikat e tjera, krizat që janë përmendur, kushtet që janë vendosur, janë të lidhura në mënyrë të pasgjithshme me zgjedhjet e lira të ndershme. Po, zoti Agjinason, dhe unë një pyetje për juve kam të them të drejtën. Qysh prej janarit Partia Demokratike filloi me një ritëm pak më të shpesh, tani ka frenuar pakës për të shpalosur programet, si të fillim me ekonominë, pastaj kaloi me shëndetësi, arsim, mirëqenie, energjetik ka bërë për rinin e tjera. Cili është mendimi i Lëvizjes Socialiste për integrim për programin e Partisë Demokratike? Se nuk kemi dëgjuar ndonjë mendim publik rreth programit të partnerit tuaj politik. Këtu në studio dëgjova dy gjëra që nuk janë dakord. Unë shpreha, po ju kam përshtyrë. Imagjino sikur të jenë më shumë, domethënë sa në thellësi e njeh LSI-ja programin e Partisë Demokratike dhe cilat janë problematikat që ju thonë që mund të mendoni ju që këtu do kërcasi puna. Nëse. Unë mund të përsëris diçka që e thash më lart dhe mund të shkoj edhe pak në detaj më tej. Do vim gjatë fushatës në tema programi, sot jemi më tepër te qendrimi i fushatës. Po lart që ne kemi një koherencë me qëndrimet programore dhe ato ofertë që i japim qytetarëve, sepse kemi një vlerësim të shumë të ngjashëm për problemet që ka vendi dhe për rrugët e zgjidhjes. Por pa diskutim ne kemi edhe diferencat tona. E pyet sepse programi i Partisë Demokratike po njohim kurse të LSI-s nuk e di më ende dhe nuk e di se ku janë, si ku mund të ishin për plaset më të mëdha. Po nëse s'dini programin e LSI-s, atëherë zgjua ta bëni këtë pyetje, sepse ajo është paraqitur publikisht disa herë. Kemi bërë trueza specifike për ato që janë prioritetet tona. Ne kemi organizuar ndryshe programin ton dhe ofertën që i kemi dhënë qytetarëve. E kemi organizuar mbi bazën e prioriteteve. Pesë prioritetet keni. Pesë prioritetet, të cilat janë edhe pa negocueshme, kemi thënë nesër në qeverisje të përbashkët. Por patjetër që programin e kemi shumë më të gjerë, programi ynë patjetër që rrok të gjitha fushat e qeverisjes në mënyrë të padiskutueshme. Por nëse ju s'keni dëgjuar që LSI-ja ka propozuar programin nga Bebe Jam Bebe, unë nuk e di. Mu ma thojnë edhe njerëzit më të thjeshtë në zonën time. Nëse s'keni dëgjuar që ne kemi prioritet formalizimin e ekonomisë duke vendosur 5% në rimbursimit të kuponit tatimor, nuk e di ç'të them. Dhe mas, domethënë mas, dhe politikë e cila çon në buxhetin e shtetit në vit 600 milion euro, të cilat do shërbejnë pasaj për politikat e tjera që kemi. Kemi gjithashtu shumë të rëndësishme çështjen e prodhimit të vendas. Këtë pyetje nuk është domethënë për të qenë në detaje, është pyetje që nuk e dim. A dini? Patjetërisht. Jo për pesë. Po jo, ju duhet dini. Këtë pyetje nuk e bën Elira, këtë pyetje e bën qytetari votues si shqiptar ose dhe votues si demokrat për atë punë, që është i çuditur domethënë për një të mirë pritur koalicion që nuk është natyral politikisht edhe tani pa le duan të qartësohet. Edhe në raport me PD-n. Edhe në raport me PD-n, patjetër se nuk kemi asnjë përplasje në këtë gjëra. Okej. Pa diskutim, nuk kemi përplasje. Po si mund mos kenë përplasje dy forca politike që nuk janë në të njëjtin spektër? Po, tashi pavarësisht se ato Shqipërisë janë të njëjta. Të hapim një diskutim intelektual dhe ideologjik. Po tani përdesa 300.000 votues janë të këtij. Nëse ju bëni këtë pyetje atëherë, mirë. Edhe mund të hapim. Atëherë u mund të bëj një kundërpyetje. Ju mendoni që Partia Socialiste është parti e majt me politikat që bën? Në Shqipëri s'ka asnjë parti të majt.
është LSI-ja partia e Malit. Po tani qendrës. Nuk po flasim për Partinë Socialiste, se nuk po, e kemi këtu. Po jo pra se po edhe kemi në kurriz, po pamja ideologjike. Ju kur flisni nga pikpamja ideologjike, duhet jeni gati që të flisni për të gjithë spektrin politik, apo jo? 300.000 persona duhet jeni gati të flasin për LSI. Dalim se kemi shumë të takon spektrin politik, po ju them që LSI-ja në të gjithë propozimet e saj ka një referencë shumë të qartë me të majtën e qendrës, me të majtën e qendrës, pyetje për përkatësinë e partive. Po patjetër pra. Zakonisht i ndërtojnë qytetarët. Po pa diskutim, pa diskutim. Sepse duhet i bëni edhe ju gazetarët në fakt, kur paraqesin gjithë partitë. Ne bëjmë dhe prandaj qeshim në rastin konkret kur na i merrni këtë atribut. Jo, jo. Atributin analizës. Jo, kalojmë në çështjet e fushatës. Ne jetojmë në kontekstin e politikës shqiptare, pa diskutim, dhe kur e shohim që nuk vin pyetje serioze për sa i takon përkatësisë politike dhe ideologjike, shumë serioze, është problem. Burojnë nga një pasqyrë, tani pasqyra në rastin konkret është politika. Dhe ne shohim prandaj pyetjet që bëri zonja. Unë do të thoja këtë që më tepër si metodologji se sa si një vlerësim edhe reagim ndaj programit Partisë Demokratike. Nëse keni vënë re në marrëveshjen që kemi nënshkruar, kemi shkruar aty që të partitë e opozitës, do të thonë, të dyja partitë e opozitës do respektojnë prioritetet e rëndësishme që ka secila në programin e arshëm. Por nëse ne kemi bërë një vlerësim para, nëse zgjedhjet i fitoni, edhe ju keni disa prioritete Partia Demokratike ka tira, kush merr precedencë? Do merren të gjitha. Do merren konsideratë të gjitha, pa diskutim. Do analizohet, do shikohet, patjetër. Jo, është e vërtetë. Patjetër. Do kanalizohen te portofolet ministrore që do marrin. Patjetër. Patjetër. Gjithashtu unë kam thënë, nëse kemi thënë me programin e LSI-s që ne kemi formalizimin e ekonomisë, rritjen e prodhimit të vendos, krimin e klimës biznesit, arsimin që e kemi prioritare, duhet ta thoja të parin në fakt. Qofse kemi thënë programet e ndalimit të shpopullimit me programin nga bebe an bebe, etj., patjetër që këto janë të rëndësishme. Ajo që është më e rëndësishme për të thënë këtu është që janë të gjitha të realizueshme. Nuk janë as fantashens, nuk janë as retorik politike, as elektorale. Këto janë të gjitha konkrete dhe të realizueshme. Dhe unë jam i bindur që jemi në mes të fushatës dhe kur flasim për ideologji ne humbasim pak vëmendjen dhe dashur të rikthej. Flasim edhe për ideologji nëse do. Jo, dakor, flasim për ideologji. Ka çështje më të nxehta. Po mendoj të kthej çështjen. Mendoj se nuk është momenti të flasim për ideologji, është momenti të flasim për zgjidhjen e problemeve akute që ka vendi. Po, po. Dhe problemet akute ne kemi një këndvështrim të njëjtë. Dhe për këtë problemi kemi paraqitur politika që janë të ngjashme njëra tjetrën. Po s'mund të jenë identike, sigurisht. Dakor. Dhe kjo nuk është kondicionimi. Ne mirë mos jenë fakt jo, që fakt, keni dhe ju kjo nuk është kondicionimi ideologjik, jam duke thënë. Ky është këndvështrimi që ka një grup, themi, politikanësh ose ekspertësh nga një grup tjetër. Nuk është çështje dallimeve ideologjike të mirëfillta, sepse edhe Partia Demokratike ka disa politika që mund të kategorizohen si të majtës qendrës dhe zonja Duma e ka thënë këtë edhe publikisht, apo jo, ndërsa Partia Socialiste, tash i të marrim të analizojmë, në qofë se doni, jo, nuk analizojmë. Shumë politika, do shikojmë që janë të djatha. Gjua e ashpër e kësaj fushate, mënyra si ka filluar edhe para fushata, beteja me kundërshtarin, incidentet e para, ju personalisht mendoni që jeni dëmtuar, apo ju kanë ndihmuar edhe sulmi i kryeministrit ndaj jush? Jam indiferente, është një gjë që, më thënë, kur diko e di se kush është, s'duhet kesh asë një iluzion që do jeti ndryshëm. Madje, në një moment caktuar, kur më kanë pyetur qëfar do e këshiloje të ndryshon të kryeministri, ishte shumë spontane përgjigja dhe e kisha shumë të vërtet dhe të brëndshme. Nuk këshiloje njëri cili ka kaluar një moshë caktuar dhe tregun e gabimeve tjetës i ka bërë me koshiencë. Nuk ndryshon më njëri. Kjo më bënd të theksoj elementin tjetër. Unë bëj pjesë në politikën shqiptare dhe e di se kë kam për balë. Kë e kam ditur që në momente që kam hyrë në garë personalisht, në Durrës, si që dhe kam njohur se qëfar do të thotë të vazhdosh dhe të mbash të gjithë kostot e një Shqipëri e cila shumë largë qënurit demokratike, shumë largë qënurit njërzore në nivellet e lartat politikës. Shumë largë. Dhe kjo është një nga sfidat që kemi ne. Bëjmë politikën njërzore në një farë mënyrë. Pra ke qenë përgatitur në një farë mënyrë, po thua. Absolutisht, nuk prezitit fare, nuk më ka shqetësuar. Dhe në momentet që është faqur, unë shikoja mesajet dhe nuk pata as kuriozitetin, shofë se qarë ka bërë. Ta themi sinceritet të plotë. Si keni parë ende? E kam parë sepse kam qënë në emision, në një emision tjetër dhe ma shfaqën, përgjithsisht e them këto për këdo, për nëse do të gjoj si këshil,
duhet larguar çdo gjë që ti e di a priori që është e një situatë që të bezdis. Largoje dhe kaq, domethënë, nuk është teknik e mirëqenies personale e imja. Kështu që nuk presni gjë tjetër. Gjua e drejtanishme në fusha. Gjua është e papranueshme. Besoj që është qëllim vetvete për të tërhequr vëmendje, për të evituar një komunikim normal, të detyrueshëm në demokraci dhe në fushatat zgjedhore, që ka të bëjë me dhënien llogari për ato që janë bërë ose nuk janë bërë, dhe për të kushtuar rëndësinë dhe peshën që ka. Gjuha, por jo vetëm gjuha, edhe veprimet që kanë ndodhur janë, mendoj, një mjet, një mënyrë për të larguar sa më shumë nga diskursi politik i mirëfillt, nga diskursi i ofertës zgjedhore që i jepet qytetarëve dhe nga llogaridhënia. Të dyja i shikoj, qoftë dhunën verbale, qoftë do thoja edhe dhunën fizike, i shikoj si dy mjete në funksion të këtij qëllimi, për të larguar sa më shumë nga llogaridhënia dhe nga për të dhënë sa më pak hapësirë shpalosjes ofertave zgjedhore. Katër momente, Ilva, sa i përket komunikimit politik që i ka mërë që se ka filluar, s'ka filluar ende fushata, apo të paktën qysh kur janë shpallur listat. Tre momente të komunikimit politik, dhe më thënë që janë shokues për opinionin. Së pari ishte normalisht ajo që asa po diskutuam, shpallje kandidaturave nga Kryeministri Rama ditën e parë, momenti ka përsyrë, por ka lënë një shenjë shumë të keqe në gjithë publikun. Së dyti është momenti i vajtjes së presidentit Meta dhe sjellja e tij dhe gjuha e tij në mjediset e Frymës së Re Demokratike. Së treti është zënka e kandidatit për deputet në qarkun e Elbasanit Luciano Boçi me zotin Luca. Të trija partit kanë shfaqur momente në komunikimin me publikun në mënyrën se si janë shfaqur që e kanë bërë. Presidenti s'është parti. E kanë kush? Urdhëro? Presidenti s'është parti. Okej, tani s'është, po tani presidenti është mbi palë. Është ish parti, është mbi palë. Akoma më keq, akoma më keq nëse është mbi palë. Presidenti qëndron për zgjedhjet e lira të ndershme. Akoma më keq nëse është mbi palët. Doja të dija se si shikohen këto incidente, se kanë kanë ardhur nga të gjitha krahët, nuk është se vjen nga një njëra anë edhe hajde. Megjithatë un kam marrë një diçka tjetër për hir të së vërtetës, përveç rastit të Boshit që më çuditi pak, Partia Demokratike në dallim nga fushatat e tjera, ka marrë përsipër as vendim nuk e di që të mos ketë një fushatë kanë ndruar krahët. Më përpara ka bërë fushatën shumë të ashpër aktiviste. Po shumë të ashpër ka bërë përpara PD-ja, kurse tani ka kaluar në një krah komplet tjetër përveç rastit të Boçit, kurse LSI-ja vazhdon të ketë edhe zoti Vasili ka dalë ndonjëherë i tensionuar, do të thënë me një gjyq ose me një ton zëri pakës më të lartë. Nuk e di si e shikojnë palët këtë, vjen nga të gjitha rradhët, nuk vjen vetëm nga njëra, nuk vjen vetëm nga majoranca. Po. Po. Në mënyrë absolute, unë personalisht mendoj që gjua e përdore përsëris. Gjua është, ose dhuna verbale, do të quaj unë, se... Ashtu ishte. Por qofte dhe rastet që u përmëndi, harruat të thoni edhe rastin e ditës verës në Elbasan. Nuk e di pse... Të gjitha, jo, dakord, ashtu një të harruat. Po të gjitha, pa tjetër. Jo, nuk e harruat, jo, shumë mirë, ishtojnë të gjitha për shenë. Absolutisht janë të dënueshme, absolutisht nuk kanë vend në një sistem demokratik, ku për arsye politike një çështje e cila ka 4 vjet që është pending, themi, e pas zgjidhur nga bashkia, do të zgjidhet pikërisht tani që filloi fushata apo jo, dhe një parti e cila është rreshtuar në opozit duhet dali nga zyrat sepse patjetër është tashmë një problem politik. Dhe ju duket çudi pse presidenti del edhe qëndron, jo, kjo nuk është e pranueshme. Kur duhet ndajm, duhet të ndajm. Unë jam dakord që ta fushat atë kategori, se si u bë komunikimi ishte pak. Duhet të ndajm kategoritë, kategoritë e ballafaqimeve dhe të përplasjeve zgjedhore midis opozitës edhe majorancës janë një gjë dhe qëndrimet e presidentit janë një gjë tjetër. Ju e përsëris, presidenti qëndron aty për të garantuar zgjedhjet lira të ndershme. Qëndron aty për t'i dhënë barazi përpara konkurrimi të gjithë faktorëve politik që janë në garë. Kaq për këtë çështje. Për sa i takon akteve konkrete, unë e përsëris për tretën herë. Janë të dënueshme. Janë absolutisht të dënueshme. Nuk ka pse të përdoret dhunë, as verbale, as fizike,
në një demokraci seriale. Ti po e dira, kishte kamshën që gjitha palët kanë nervozizëm, apo dal nga presidenti kanë tension. Konkurrimi zgjedhor patjetër që ka. Konkurrimi zgjedhje ka kudo nëpër botë, po nuk shohim çu skena është. Kam një pyetje që është brenda këtij konteksti, po i drejtohet parim, unë po them në parim, unë nuk jam hetues. Jo, qartë, e kuptova. Nuk e di se çka ndodhur eksaktësisht, po ato nga ato që kam parë, nuk mund t'i vej faj ndonjë deputeti, ish deputeti apo përfaqësuesi politik të opozitës. Nga çfarë kam parë po them. Simpatizant të PD-s që thon Ramaik, është një lloj provokimi për shkakun zonja Duma? Është një thirrje politike, pa diskutim. Po, është provokim, mund ta konsiderojmë. Po pse që ka provokim? Pse është provokim? Po pse kur duhet ta bëjnë ato kur s'është prezant? Po më fal, po nuk po të thonë se kjo është ditë feste apo ditë po ndryshe është të shash të shash në banale nga familja, ta ndryshe është aktiviteti i Ramës, po themi. Po nuk ka rëndësi më edhe mund të mblidhen plot njerëz bëjnë aktivitet të PD-s, se krijon këtë konflikt po flet politikisht më. Rama ik është politikisht. Po pra, po janë militantët aty. Jo, jo. Po militantët janë simpatizantët e Partisë Socialiste të Tiranës. Nuk krijon dhunë, nuk krijon dhunë. Nuk krijon dhunë ata. Nuk bën akt të dhunë. Po e krijuan ata që u ndjen të fyer, ata që të prekur, po. Okej. Okay. Ata që fillon për sa duke, pse nuk folën ata politikisht? A keni një sëmë tani për çfarë nuk folën ata politikisht? Si e di, se më jeni në Beogradu. Pse nuk folën politikisht? E para punës juve do të na pyesni ne nëse do të dinin që shkuam ne dhe i organizuam militantët e Partisë Demokratike, shkoni bëni këtë apo mos bëni këtë. Tani ndjesitë e njerëzve në rrugë ndaj X-it apo Y-it duhet menaxhohen nga ai që është në krye sistemit. Ti nuk mund të flasësh dhe të pyesësh njerëzit që pse keti ndjesit, më thuash mua Rama ik. Dhe të merremi me këtë çështje dhe mos merremi me banalitetin dhe çmendurinë e fjalëve që u than më pas. Se nuk ishin organizuar ata që i than Rama ik në Elbasan. Absolutisht. Bashkë ka qenë diku tjetër, patjetër që kryetari i opozitës, kandidati për kryeministër dhe kryeministri ishin në të njëjtin vend. Si mendohet tani? Si mendohet që nuk ka elektrizim ambientit kur kemi në fushat, po ka elektrizim, tani çfarë? Këtu s'ka asnjë gjë të jashtëzakonshme. Çfarë do shmangësh? Të shmangësh Basha në Elbasan e ka shkuar historikisht dhe se oraret nuk mos shkonte Rama në Elbasan. Po kush tha që mos shkonte Rama? Çka ka për të shmangur këtu? Do koordinohen atëre. Pse çfarë s'ka nevojë fare të kemi tilla komplekse? Në fakt e di çfarë në fushat, për sa kohë ke hyrë në fushat, unë mendoj që ishin dy pasqyra, tani më vjen keq, jam deri në këtë moment po tregohem as pak partiake. Po këtu tani do tregohem totalisht normale. Që do thotë, një Parti Socialiste, Parti Demokratike, ke hyrë në fushat, kompleks do tregosh zero. Tani kur unë shikoj që Partia Demokratike apo militantët e Partisë Demokratike, thonë Rama ik sa pak të fare kanë. Fare të mbajnë publike. Thonë Rama ik, shfaqim publike. Se ri politikisht zotri, kaq është gjithë diskutimi, ke hyrë në fushat, është politike. Shqetësimi publik është asnjë nga komunë ka bënë një politikë normal. Incidente se sa gjuaj për. Ai diçar të ndan, i çfarë të ndan? Ai diçar të ndan. Se jemi një vend me kriminalë në punë. Po kështu thonë ata për ju, kështu thonë ata, po nuk zinë këtu. Ske fare, më thuaj një kriminalist. Më jo të lutem, nuk është relativizëm. Kanë ata emra. Ku janë? Po i kanë, i kanë. Ku janë? Më jep me nxjerr ti emra. Më trego pra se s'ka. Nuk i di, por mund të shajmë se nuk i njoh emra, po. Edhe një herë po flasim për Elbasanin. Po më po flasim për Elbasanin. Ata që pyetin se duhet të fitojnë. Po jo pra, po flasim për Elbasanin. Dhe aty nuk ka pasur absolutisht asnjë pretendim të tillë, ndërkohë që ne i nxorrëm me imazh, me fytyrë, me emër, se kush ishin. Të gjithë, se ka një dy kriminale. Tash nuk ka asnjë krahasim. Kam dy normaliteti tek anormaliteti. Kam dy pyetje të cilat lidhen drejt për së drejti me ju. Po. Ke pas mundësi ta lexosh librin e zotit Basha? Kam lexuar sot pjesë le të themi key terms ose termat kyç. Ai sa kam mundur në rrjetet sociale, sepse nuk e kam në dorë. Do të pozicionimin e të dy të ftuarve në panel sot për presidentin e Republikës. Dhe meqense ju projektoheni si qeverisës të anshëm të vendit, ka një pakt për presidentin e ri të Shqipërisë? Mendoj që është e parakoshme kjo pyetje dhe s'është këtij momenti. Nuk jam e përgatitur për këtë pyetje derisa për sa kohë nuk është diskutuar në referendumet e partive. Po. Atëherë, katore dhe pastaj. Përse përket gjuhës? Gjuha gjithmonë ka qenë ashpër. Unë nuk shoh padyshim që unë nuk jam dakord kemi gjuhë të ashpër, aq më tepër domethënë në sensin e fyerjeve. Po shkëndijesh ti për flaka në incidenteve. Problemi çështja është domethënë që kjo është në crescendo. Apo është në këtë doja të kuptoj edhe unë. Një problem tjetër. Si dhe si shumë fare 25 prill. Dhe në bashkë të përfundoj. Një sek, jo, bashkë me këtë pyetje, a do mbajnë distancim publik partit nga dhuna? Apo jo? Se dhe tani se kanë bërë më falë, vazhdo? Po. Çështja më rëndësishme nuk ka të bëjë vetë thjesht ke
ke gjuha, por ke ajo që përcillet më pas dhe ke incidentet. Qofse përmendim këtu çështjen e Elbasanit, është pikërisht kjo që pikërisht gjuha e ashpër, apo qoftë edhe mënyra se si zhvillohen ndonjëherë këto që mund quhen takime elektorale, këto mund cilin në përplasje. Përplasje që mund dalin jashtë kontrolli dhe kjo mund ta ndezi në të ardhmen situatën. Po, pra, kjo është riziku. Kjo është ajo që më shqetëson mua. Përse përket edhe rastit presidentit, në rastin konkret, unë nuk mund ta quaj një ndërhyrje të drejtë, sepse presidenti nuk ka grup gatshëm për të vajtur kudo ku ka një problem, sepse kjo është një shembull i keq. Çiko, po e futëm ne presidentin në lojë, kështu do shkojnë panelet. A mund ta lëmë presidentin jashtë? Në këtë histori se s'ka vërtetë. Po jo, e përmendi kryesisht analistët e kanë përmendur sot. Me thënë për përgjithësi të vërtetës. Kemi një pyetje për fushatën, për incidentet. Për incidentet, në rastin konkret kanë vënë re për shembull që mënyra se si po zhvillon takimet Zoti Basha në çdo qytet që po vete kohët e fundit, domethënë ka gjithmonë një pritje të simpatizantëve. Në Kavaj ndodhi madje, po. Në Berat ndodhi. Në Gjirokastër, në Larë. Është e njëjta skemë siç ishte në Elbasan. Dhe në Elbasan nuk ishte momenti për të bërë një lloj fushate të sen natyre. Kështu që kjo lloj mënyre. Momenti për Covidin thua apo edhe për klimën, edhe për elektrizimin, edhe për sa i përket e ka fjalën për përplasjen e Elbasanit. Përplasjen, po, në rastin konkret, këto nuk mund të shfrytëzohen kohë dhe pa kohë. Tash i harroni atë perën. Atëherë, çfarë në mënyrë absolute, po më thua tash ti mua që presim, i bie të presim. Po si jo. Do të thon, po më thua mua që meqense po shkoka Rama atje, duhet presin Bashën. Po e harroni fare ta presin me shumë entuziazëm madje. Këtë e harroni. Ne kompleksojmë ne se po na shkoka Rama atje dhe këtu tash Basha duhet më kushtat më sa presim. Po era të po thoni, nuk u fol pikë të po thoni. Nuk duhet pritje, do ta presim pra, ka entuziazëm për ta pritur kandidatin për kryeministër. Po patjetër. E përjashtoni ju, doni ju këtë. Do bëjmë lojë entuziazmi, po ta marrësh ashtu në atë aspekt. E para punës herë që në aspektin e komunikimit mua as pëlqen fare. Po është qendrimi juaj. Personal. Si një mënyrë që kanë janë mbledhur njerëzit për ta parë se ka kaq kopa vajtur në për këtë qytet. Jo, fare s'është ajo. Kjo është qendrimi jo personal. S'ka më njerëj, shikojnë gjithë në Instagram e Facebook tani, jo është ajo. Kjo është personale jote, njerëzit kanë. Po jo, me që po e thuan këtë. Kan etja, me që po e them, po ta them. Kan uri. Me që po e thuan këtë. Po prapë po ta them. Këtë kan uri që çofin. Po ti je këtu, unë jam atje. Dhe ti këtu nuk kupton gjë fare dhe unë e di se çfarë do të thonë dhe entuziazmi kur vjen Lulzim Basha atje. E kam parë personalisht çfarë do të thotë. Duhet mbaj edukatën dhe politesën se e thua ti kështu. E kërkoj militantët Blida. E kërkoj militantët këtë, e kërkoj Bandera Baza. Nuk ka lidhje me fare me e kërkojnë. Dihet ora dhe data kur do të vi. Data dalin e presin. Lulzim Basha dhe dalin e presin. Çfarë do të thonë kjo? Dakor. Kaq më mbaron. Dhe shumë mirë bën. Jo, unë do thoja që i kushtuam kaq shumë kohë kësaj, saqë dashje pa dashje, në perceptimin publik besoj që duken si dy ngjarje ose si ngjarje të cilat kanë të njëjtën rëndësi ose veprimet e secilës parë kanë gravitet të njëjtë, që nuk është kështu. Nuk është kështu në fakt. Kështu që unë do t'i bëj një thirrje miqve që kam përballë që të merrem me gjëra më të qëndrueshme për fushatën, të mos përhapim edhe okay. Njerëzit që ky është një fenomen. Po të, nuk dua të ndërpres, po ta bëjm bashkë. Ja, por keni parë një individ që të bëj, domethënë mos i përgjigjet dhe mos i kundërpërgjigjet asnjë lloj sulmi, mos bjerë në kurthin asnjë lloj sharje dhe të mbajë qëndrim kaq perëndimor saç po mbajnë Lulzim Basha dhe këtu s'është puna që un po lavdroj kryetarin e opozitës apo kryetarin e Partisë Demokratike. Çështja është gjithë. Më thoni pra një rast të vetëm në cilin është dëgjuar çdo pislok i mundshëm dhe të ketë bërë një reagim. Nuk thuhet kjo pa fund, po thuhet pse dalin e presin njerëz. Tash ti jemi pra normal në këtë gjë. Jemi normal në këtë gjë. Ti të mbajë fjalën. Ti normal tash ti jam në fjalën. Ne kemi pak kështu se ne nuk kemi janë nga pozita e ta mbaroj ideën ose atë. Ne ndërpryem. Dua të reagoj ca. Jo pse ne. Shumë e rëndësishme. Ju bëra thirrje edhe zonjës edhe zotrive Rball, që t'i japim aq rëndësi sa ka kjo çështje. Po, po e kuptuam të. Në qofse ne flasim për parimin, i cili është që dhuna nga çdo krah që vjen, dhuna verbale, dhuna fizike, është e dënueshme. Okay. Besoj që ky mesazh duhet dalë nga cilësi. Jo tani të bëjmë kolegu im më fal, nuk e kishte faktin pse takon njerëzit. Edhe pse kjo bie pak ndesh me protokollin pandemik. Pra me këtë merremi tani. Më fal, unë uroj dhe
sigur që nuk kanë lajme për prekje të virusit pas këtyre takimeve. Po kolegu im e kishte fjalën tek mos ripërsëritja e episodeve të të mender tranzicionit shqiptar. Po pra, po duhet të kemi ekuilibër shumë mirë. E kemi kaluar jetën në këtë vend. Po, Sandri, jam dhe kemi parë kur ndodhte mitingu dhe antimitingu. Dhe pamarsisht se në pikpamjen e peshës specifike ajo ishte një gjë e lehtë e papërfillshme. Ne kemi parë, ne po themi që ajo mund mos përsëritet, se kemi. Po, po tani, problemi nuk e kemi ne. Ne duhet të bëjmë diskutimin këtu tani. E vodhe lopën tha. Jo pra, jo, dakord, dakord. E vodhe lopën tha. Po pse se rujte? Po mirë drejtin tha. Ai që e vodhe tha nuk kishte as i fajë? Tani ne jemi këtu metaforë, domethënë. Pyetje. Pse se ruajt e ti qetësinë? Ajo që po bëjmë ne është Doja Duma. Mos kundër sun. Kam 2 minuta. Mos rënien në asnjë moment banalitetin e ti. Ne gjykuam qumshtin. E lëm historin. Zonja Duma, sa është pritshmëria parashikimi i Partisë Demokratike për mandatin në Tiranë? Po tash unë e kam shumë di pse një target e keni, një objektiv e keni. Unë them që koalicioni opozitar në Tiranë do të arrijë në nivelin 22-23 mandate. Okej. Okay. Do të jetë gjinasto. Shumë më të larta sa japin sondazhet. Sa thot zonja Duma? Apo më pak? Në total. Ose vetë LSI-ja, si do dalë LSI-ja? LSI-ja do dali, do ju surprizoj të gjithve. Ju dilni? Dhe do dalin për te nivelit të gjithë atyre mandateve që japin sondazhet. Më mirë se në 2017-ën, si e ka pritshmërinë LSI-ja? Më mirë se në 2017. Më shumë se 5 mandate. Si 5 mandate? 5 mandate keni pas në 2017. Në Tiranë flasë, po flasë për Tiranën. Po nuk ka rëndësi. Ka rëndësi rezultati kombëtar i cili do të jetë shumë më i lartë se sa kemi pasur në 2017. Okay. Pyetje për zonjën Duma. A do ta njoh Partia Demokratike rezultatin në zgjedhjet, cili do qoftë ai? Patjetër, nëse do jetë vetëm fitore. Por nëse. Patjetër, nëse do jetë vetëm fitore. Vetëm fitore. Cili do qoftë vazhdoni ju, ne nuk hyjmë në betejë dhe nuk bëjmë lojë me këtë. Kupton? Ne kemi hyrë në betejë, është totalisht vetëm fitore. Dhe po bëjmë gjithçka. Jo, do të jetë patjetër fitore. A do ta njihni rezultatin edhe nëse s'është fitore? Mirë, pra unë ju them tjetër gjë. Ju jeni në qendrimin tuaj. Keni drejt thoni nëse halla. Dakord? Unë jam qendrimin tim. Mos e uazoni Ramës këtë, se ai e ka zakon. Nuk e kam dëgjuar tani. Hallës, po. Nuk e di pra, nuk e kam e thon shqiptarët, nuk e thot Ramës. Tash Rama po ai e ka marrë shpesh, e ka marrë shpesh. Mirë, pra dakord. Se jeni kthyer kështu të dikush më tha që e ka thon Rama që është Toskan. Nuk e kam dëgjuar i thash. Po, kodrat e Manzës dhe Perë janë si Toskan nga pikpamja gjeografike. Dhe shumë e ka thon, po e keni thënë. Ai e ka thon për zhvillimin, unë po them për natyrën. Tani kjo do të jeni rezultatin cili do të qoftë. Po, pra do ta njohim se do jetë fitore. Po nëse nuk do jetë fitore, s'ka nëse nuk do jetë. Lëvizja Solisë për integrim rezultatin e zgjedhjeve, cili do qoftë ai? Nëse do ketë zgjedhje të lira të ndershme, pa diskutim që do të njohim çdo lloj rezultati. Kush i përcakton zgjedhjet e lira të ndershme? Institucionet, veçmuesit. Cilat institucione? Ato e kanë thënë gjithmonë. Ose bëjë Odiri, kanë thënë një hap përpara. Gjithmonë. Patjetër, do të jemi në përputhje me, do të jemi shumë të vëmendshëm vetë një herë, me gjithë strukturat tona, me gjithë veçmuesit, me shoqërinë civile. Mbi të gjitha me qytetarët, të cilët kanë një gatishmëri të jashtëzakonshme për të pasur këtë herë zgjedhje të rëndësishme, pa diskutim institucionet shtetërore të specializuara për monitorimin dhe vlerësimin e zgjedhjeve dhe partnerët ndërkombëtar, veçanërisht ose bëjë Odiri. Okej, okay. Keni parë parregullsi deri tani që lidhen me procesin me ditën e votimit? Ndjenin time unë nuk merrem direkt me këtë çështje. Nuk keni parë. Është një departament përkatës në LSI, po deri tani nuk kam vënë re. Kam vënë deri diçka. Po. Po, jo në organizimin e zgjedhjes si proces, po fenomene të cilat janë në kundërshtim të hapur me ligjin, kanë vënë pa diskutim. Si për shembull, pagesa të cilat nuk janë realizuar për 10 vjetësh, po jepen tani, shpërndahen tani për fëmijët e vegjël. Apo punësime elektorale, janë rritur punësimet në institucione të ndryshme, në bashki janë rritur në mënyrë Të pa imagjinueshme. Këto janë mund t'i gjojnë këto ka një gjë. Këto janë në bazë kodit zgjedhor. Këto janë akuza politike elektorale. Po, nëse janë si të tilla, nuk do ishte më hishme që më fal, ta mbaroj. Ti adresoni në KQZ. Po flisja unë. Janë ne jemi shumë vëmendshëm ndaj këtyre pa diskutim, por po ju them që ne po i vëzhgojmë këto fenomene të cilët sipas kodit zgjedhor janë krime zgjedhore. Po, keni ju shqetësime për procesin deri tani? Pa diskutim që ka. Së pari, unë ndjej që në njerëz që thonë, ne po vim këtu po mos dalim foto se na heqin nga puna. Që kur është kështu situata, ti e kupton që deri xhej është Shqipëria në fakt.
Dhe s'duhet ishte më kështu. Njërë, që ose ata kanë arë në orarin zyrtar, normal që do të thonë kam s'ka pikër. Ska orar zyrtar në Rogozhin o Sander, kur dalun në ferë. Por që ose a i punon në bashki. Kuptan, po jo, jo, s'ka lidhje fare me këtë. Por që ose a i punon në diversion, Dani, ata në bashki s'ka ndjerë. Po të themë, po të themë në gjash këtë diversioni. Bëhet fjalë për privat që e ka të vetën, të babajt, një kryetar bashkie, një gjë që i përdor njerëzit si sklever, fare, me nga 200 mijë lekësha dhe nga aty heqin nga puna. Pra, shikë, nuk është vetëm ky nivel. Mbaruaj kohën, ose nuk vjen, do të jap një mesazh se e ka mamin punë, për shembull. Jo, nuk dalun dot te foto se e ka mamin punë, ma heqin nga mësuesa. Tani ky nuk është realiteti, nuk e dinë këtë. Ne do të kemi sërish disa të kemi zgjedhjet. Nëse Partia Demokratike nuk i fiton zgjedhjet, a do duhet largohet kryetari? Kjo është një pyetje të cilën juve me datë 26 do jemi prapë këtu. Okay. Mbasi të mbaroj rezultatin, diskutojmë çfarë do doni ju për fitoren e Partisë Demokratike. Po do jemi të parë së gjashtë në studio, e sigurt, okay. Pavarësisht angazhimeve tuaja, kjo vlen edhe për LSI-n si pyetje. Nëse jemi, nuk fiton. Jemi të bindur në fitore, pa diskutim. Në rezultat zgjedhor më qartë se kemi pasur. Okej. Okay. Edhe pse nëse mundet, e di që e them ose përmendi presidentin, po tani është pjesë e politikës shqiptare. Pas pra, dhe, me... një sekond, jo. Ka lidhje me zgjedhjet. Nëse Lëvizja Socialiste për Integrim nuk del siç e parashikojnë sondazhet, e në përgjithësi sondazhet as për LSI nuk kanë rinjur as në vitet e kaluara. Çfarë do të ndodh? Jo vetëm me krahun e LSI-s, por edhe mbas 2 vitesh kur presidenti të mbarojë mandatin. A e ka derën të hapur në LSI apo jo? Po çan këto. Po që... Gjëra tani janë pyetje shumë hipotetike që ju bëni. E rëndësishme është kjo dhe kjo në fakt realiteti është ndryshe. LSI-a ka dalë gjithmonë, ka performuar gjithmonë mbi sondazhet. Dhe ju jap me fakte. Niveli kombëtar në sa mandate keni pritshmërinë si LSI? Nuk jap shifra. Unë them që do të jetë mbi pritshmëritë të gjithë juve. Okej, okay. Faleminderit Gita Duma, Edmond Haxhinaso, Tatorin Sturi, Elira Gjoni dhe Sandra Çipa. Faleminderit dhe ju përmendni, shihemi nesër.